Sepse i tha, i ka thënë, i ka thënë Laerti që po ti mban lojën e Gjestit ça je tu bë. Po. Mirëmëngjes t'i thush Laert. Tani u kujtohe Peti. Ik, tha, që janë tu na thonë që ne jena shoke, unë mbaj lojën që du vetë, s'ke nevojë me më thonë ti që lojën me ba unë. I thoshte ajo? Po. Tha, unë jam tu thonë një këshillë, dhe ne, je tu majtë lojën ati, Pse atë majtë tanën i tha? Si? Pse? Pse me majtë tanën i tha? Ah. Edhe nisin. Pse me majtë tanën i tha Laert? Po, Rozdana. Jo, Rozdana Laert. A, pse me majtë lojën tonë? Po. po. Ç'lidhje ke ti nëse unë ata du, e du si... Po. Si shok, si... Si kur e do në Si aleat këtu. Si aleat këtu. Po, a po ve ndryshimin? Ajo ndryshoi këta kështu e kështu. Rozana sa sa pa që Gjesti kishte do me thonë e donte me lujt si lojtar. Ai provokimi i daljes ishte vetëm u pajtu me Rozanën, nuk ishte një, një pjesë tjetër. Pajtimi, ai që delte me dalë Gjesti, ishte vetëm për me provoku Rozanën. Ke lavanteria, që është Jo, jo, ai bën se do të tërheq vëmendje, që të thotë ja unë po i vë në lojë këta. Jo, kishte, nuk e kishte për Rozanën vetëm, për Rozanën. Ai e kishte edhe me Eglin. Ai, se po te lavanteria, jo. Si, ishte vetëm me Rozanën aty afër, edhe shifte disi u Rozana e nisi të kajt. Ata priste ai. U pa jo ashtu qanë, i ka buton, i ka me po, buton, po, me buton, po, di, di. Për Eglin nuk qajti, për atë qau. Po. Shumë e pafytyrë është. Po, po, po. E frikshme. Shumë keq ka dalë. E frikshme për ta pasur afër. Po, po. S'mbahet afër, ku mbahet afër? Ajo nuk mbahet afër sepse ajo të fut thikën. Thikën pas shpinë të fut Është edhe mashtruse. S'më pëlqen as edhe kur shef, si duket. Edhe kur? Të jep negativitet.